doni ka fjalë nuk nuk jeni këtu me bakuderat dhe hyrë me dalun. Ne po i kërkojmë shtetin këtu. Jo më të marrë. Unë do usta jam në shtet, çfarë do të thonë? Universitetin po e bllokojnë ato që rrisin tarifa. Po e bllokojmë ne. Kërkojmë shtetin. Ti tani hajde na ndihmo. Do të ndihmojmë ato në shtet. Do të shtet atë. Sot do të shtet. Fasi, 10-a, 20-a, nga çdo fakultet, të politekniku, të politekniku. Jo, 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 nuk kam punë, jo, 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 nuk kam të politekniku. Jo, jo, të politekniku. Të politekniku. Jo, jo, të politekniku. Që po e bllokojmë universitetin. Ne duam të avanojmë atë. Universitetin për studentët po e bllokojnë disa politika arsimore të padrejta. Dhe ne kërkojmë tërheqjen dhe anullimin e tyre të menjëhershëm. Kemi një kërkesë qendrore të ulen tarifat e studimit. Ne kemi tre kërkesa urgjente që lidhen me një vendim të Këshillit të Ministrave me datë 15 tetor 2014. Kërkesa parë, heqja e mesatarës 6 si kusht për të vazhduar studimet e ciklit të gjysmë masë. Për këtë kriter, studentët nuk janë informuar fare në fillim apo gjatë studimeve të tyre. Vendimi i Këshillit të Ministrave është diskriminues për faktin se është vendosur vetëm për universitetet shtetërore. Kërkesa e dytë, heqja e kushtit të pagesës së 30% të tarifës së studimit që në fillim vitit akademik. Kërkesa e tretë është heqja e tarifës për provimet e mbarëtura. Me politika të tilla arsimore diskriminuese, të befasishme, jashtë çdo procedure normale ligjore dhe pas një lloj informimi në kohë, po e përjashtojnë studentin nga universiteti. Në këto kushte, studentët më shumë se kur duhet kërkojnë ulje të tarifave të studimit drejt zeros, rritje të investimeve në infrastrukturën e universiteteve dhe respektimin e dinjitetit të tyre nga aparati burokratik, shtetëror dhe universitar. Universiteti është hyni sa të universitetit.